Sofia u lidhë para një dy vitesh me një djalë të moshës e saj, në shkollë, me një djal që është anglez autokton. Por, kjo lidhë u mbajt e fshet, nuk mund të egziston dhe një lidhje t'il, nëse nuk të të mbajt e fshet për prindrëve të vajzës. Njërpo, një poj, një ditë prindrëve të saj e morën vesh, e gjithën në shtëpinë e tyre me jaranin. Ajo e kështëftuar në shtëpin e sigur se prindrit do të këtheshin në mbrëmje vonë, por, ata u këthyën kretë papritur. Dhe vajzën e gjetën ashtu si kur nuk e këshin me nduar. Vet i dytë. E ati kapi një thik me duar, të cilën e gjithën guzhin. Ishte një thik e madhe sa një kam. Do të do të, të theri tha, do të do të therr me duart e mia. Nëna u tregua më praktike, ju vërsur së biz dhe i futi një të kafshuar në llorën e majt dhe i la shenjë atje, shenjën e dhëmbëve të saj. Sofia e ka dhe sot atë shenjë. Nëna ishte më e papër se sa babaj, ndothë rëndom kështu në shëqerit patriarkale, është nëna e para që nuk bia do të dakorë me idejën se e bia duhet të ajetoj jetën e vetë. është nëna e para që nuk e kupton do të bia në tentativën për të bërë një jetë ndryshme nga saja. është nëna e para që janë zinë jetën së bijës. Prindrit, aty për aty i kërkuan bijës të tyre një gjë jo fort të zakontë i kërkuan të shkonde te mjeku ginekolog për të marrë prej tij një certifikat virgjërie. Ajo duhej të provonte prindërve që ishte e virgjër dhe e morën forcërisht për ta çuar te doktori. Nëse nuk rezulton e virgjër, do të të kthejmë mbrapsh në Iran dhe atje do të martoj me Filan Fistekun, i tha ja Filan Fisteku është një këshurri e tyre që banonë në Teheran. Më rridhen në spital, duam të bëjmë vajzës një test vërgjërije, i thanë doktorit, këj fundit shqe o sytë, unë testin e vërgjëris e bëjë, veç nëse do vajza, u thaj. Ej, hey, mik, i tha babaj vajzës, ne emi nga një vënd tjetër, kemi zakonet tona, jam prindrit që vendosin, dhe nësi prindër, po të kërkojmë që t'ja bësh vajzës sonë këtë test vërgjërije. Jo, u tha doktorit, ne emi nga njëjtë vëndë, nga Britania e Madhe, nga Anglia dhe këtu nuk janë prindrit që vendosin për një vajzë 18 vjeçare. Testi i virgjërisë do të bëhet vetë nëse vajza do që të bëhet. Madje edhe ajo do të tregojë se pse i duhet ky test virgjërie. Çfarë botën mesjetare kjo e prindërve të Sofisë? Janë gati ta përndjekin vajzën e tyre. Ta degdisin larg në Iran, madje edhe ta vrasin aty në Londër dhe gjitha kjo për një membran të holë brënda vaginës së të bijës, me cilën prindit asociojnë në deri në tyre, nga jo membran varet në deri në tyre. Në tha jo të so holë vaginale mbetet e pa prekur deri në mërtesën e vajzës, atëhere ata prindrit, familja, fisit tyre, kanë në të bëjnë një jetë të qetë dhe të jenë të nderuar në të botë, por nëse ndodhë që e njëjtë atë shpohet prej penisit të dikujt që nuk është buri saj, atër e të gjithi moj lumi, kjo do të ishte baras me një të shëndërim të padëgjuar. Ja, kjo ishte logika që i torturon dhe prindit e Sofis. Kjo ishte mendësia tyre. Kjo është mendësia tyre dhe sot. Mund të shkoj mendja se kjo është një problem së por nuk është kështu. Nuk është problem feje. Jo në këtë rast të pakten. Ja, ati Sofis e përmond her pasere fejnë, në sinjali bi për të përligju si edhe në vetë, por aji nuk tje për shtypin se është mësliman. E shokja ti gjithashtu të duket edhe më pak mëslimane. Ja, Shikoni, shikoni në këtë foto. Ja, është është i grua me pamje jo fort muslimane dhe jo thjesht se nuk është mbuluar, po nuk duket shumë muslimane në pamjen e saj. Qëndrimi i kujdesu këmot me këmb. Reagimi i të tyre nuk vjen prej fes pra, vjen prej kulturës, prej pra pambetjes më saktë. Por në çdo rast, kjo ngjarje na sillet si afërt në shqiptarëve do të jenë me qindra vajza shqiptare, që janë në këtë moment, pikërisht në këtë moment që unë përflasë, po me të njëtë probleme me Sofin, që jeton në Londër, dhe nuk dipë se me ndojë se vajza shqiptare nuk kanë kuraj në Sofis. Kjo e fundit që lojë që të merte gjak në vetu, kjo ngriti një padi në ngarkim të prindrëve të saj, dhe po balavajqojët në gjyqë me ta, duke kërkuar që ata të dënojën, dhe në fakt, ata prindrë rëzikojnë burgur, nërsa vajza e tyre ka fituar më në fund lirin, ajo është bërë e zonja e vetës e zonja e jetës të saj, e zonja e trupit të saj.